Mirë mëngjesi, mirë se erdhët në studio. Mirë mëngjesi, mirë se u gjetëm. Atë kemi mundua jo, për shkak se ke bosh shumë kilometra, 257 kilometra në këmbë. Prej Prishtinës në Tiranë, nuk janë pak. Janë shumë. Absolutisht nuk janë pak. Po shpresoj që ky vrap i alternuar nga ana ime tjetë si një motiv për gjithë njerëzit, por edhe për ju gazetarët që vërtet bëni sport, sepse në përditshmërinë tonë ne jemi dëshmitarë që profesioni edhe puna dhe obligimet ndaj punës dhe profesionit na bëjnë të harrojmë Veten tonë, trupin tonë. Vërtet shpresoj që gjithë kjo që kom ba t'ja u kthem pak vëmenin gjithë njerëzve, rinis, popullatës në tërësi, që mas të kalojnë ditën pa bo s'pako disa minuta sport m'ja përkushtu vetës, sepse nëse dojmë të kemi shëndet, atër gjithsesi duhet bëjmë sport, sepse pas sport vërtet edhe nuk kemi shëndet. Por janë të pak ata që bojnë sport, ose ecin, marrin një rrugë kaq të gjatë, 257 kilometra janë pyetje, në asfalt, edhe madje në këtë kohë shumë të nxehtë. A i ki pas parasysh gjitha këto rrethana? Po i kum pas parasysh. Normalisht që kom dash me sfidu veten në një sfidë cilën ma heret nuk e kam përjetu. Tash e kum përjetu një gjatë të tillë dhe sigurisht e kum plotsu veten time, pavarësisht që ka qenë edhe torturë, por kur kam jetu me torturën me orë të tëra, faktikisht. Tortura u bo pjesë e imja, pjesë e pandashme, por që të pas parasysh qëllimin, objektivet e mia, nuk më poshtë asë një moment, ndërsa në 2 momente pak më ka plandos për toke, po ku më arrit prap me gjithë forcat, prap më vazhdu edhe prap me arrit aty ku kam synu. Normalisht që ka qenë një gëzim kogja i madhe e bashkë i vogël. Shumë. Por I ke gëzu gjithë, në fakt, nuk është vetëm gëzim personal, gjithë jemi gëzu dhe kemi prit momentin kur po mbrina atje, vazhdimisht që kemi qenë të kyqun në për portalja dhe me këqyr momentin kur po lajmërojnë që Fikreti arriti tamam në rsheshin Skënderbet të Shqipërisë. Vërtet, ky aspekt më ka bë mundi tepër mirë, sepse më kanë informu për mbështetjen, për postimet cilët njerëz mi kanë bë. Pastaj e kum di edhe obligim hala më të madh, sepse nuk ka qenë një qëllim pastaj vetëm personal i imi. Aty ka qenë një armat të tërë e njerëzve, sportistëve, e mjeqve, familjarëve, cilët vërtet kanë pritë që të realizoj këta. Sigurisht gjithë njerëz i kum bo me emocion, edhe shumë kuj kum kërku falje dhe shfrytëzoj edhe mediumin e Klan Kosovës më kërku gjithë njerëzve falje, sepse vërtet i kum emocionu te i mase. Vërtet njerëz kanë shpreh dashuri të madhe ndaj meje, edhe ju jam pafundësisht falënderues për gjithat admirim që kanë shpreh ndaj meje. Mirë, po flasim pak për trupin tonë, fizikun tonë të aktualisht. A je lodhur një rast ka pitur në kohën të shiki për shkak se edhe gjatë kohës kur veç hyt në studio e pash që ecja ishte pakës ma e jashtëzakonshme, se në kushte normale. Po normalisht, faktikisht ende jam në rehabilitim, do thot për ditës e diel, kjo është hera parë që kom dalë nga apartamenti im, për shkak se
kam nevoj të rehabilitohem, Normalisht. se ligamentet, nyjet, gjitha këto janë ende në gjendje traume, se po thëmë nuk është e letë, jo pse se kam ditur në këtë gjë, po edhe gishtrinit po ashtu. Mirë po gishtrinit e marrin vetën pak ma shpejt, ligamentet janë ende në traumë, jem duke i trajtuar, por sigurisht javën tjetër prap do t'jem në aksion. Do t'i kthesh përsëri vrapit, ecjeve për shkak se nuk është hera parë që ju e bëni një vrap ose një ecje të tillë. Kemi edhe momente tjera kur keni realizu video dhe fotografi duke vrapuar qoftë nga Prishtina për në Istog, apo edhe të tjera destinacione. Po, vazhdimisht kam marrë pjesë në për gara me staza gjata, sidomos i preferoj edhe i lakmojtej mase garat të cilat janë me karakter malor. Garat malore janë shumë tjerëzakonshme, janë shumë tembla, janë atraktive, ndërsa këto në asfalt, gjysë maratonat dhe maratonat janë raskapitse, edhe në aspektin fizik të lodhin shumë, por edhe në aspektin e muskujve sjellin traumat ndaja asfalti. Sigurisht kom realizu shumë këto aktivitete. Këto të asfaltit janë storjen vete, sepse po thamë sjellin shumë të ndim. Dërsa këto në male, sa do që banë, unë kam bërë në Kapadokja 120 kilometra, kam kaluar për afërsisht rreth 11 bjeshk, po, për afërsisht. Aty ka qenë numri, edhe nuk jam lodhur aq shumë, ndërsa asfalti është shumë ma i lodhur, shumë sfidus, por që duhet bëjmë, duhet ta sfidojmë vetën tonë. Unë konsideroj që përditshmëria jonë është shumë është e lashme, shumë stresuse për ta tejkaluar stresin e përditshmërisë, e rutinave jetësore. Ne duhet bëjmë ndonjë ndryshim kur kemi pushim, kur kemi kështu, qoftë nxitemi në një mal, qoftë ta bëjmë një aktivitet çfarëdo që është, por thjesht ta tejkalojmë veten tonë, sepse duke tejkaluar veten tonë, atëherë ne arrim të jemi më të fortë, të jemi më në formë, të jemi më të lumtur, të jemi më atraktiv karshi jetës tonë. Prandaj duhet bëjmë gjëra konsiderojt veçanta, të mbështetim kauza të ndryshme në raport me të kaluar, në raport me tashmen, por edhe në raport me të ardhmen. Kontribuojmë edhe për të ardhmen, Absolutisht. Po i shtyn shumë njerëz, aktualisht besoj që janë duke na ndjekur, po i jap shumë motiv që me dalë, me u marrë me sport, t'i kthehen vetës, ushtrimeve, shëndetit të tyre. Mirë po flasim për rrugtimin, pra po i kthehemi tek tema kryesore, 45 orë rrugtim në këmbë. Besoj që gjatë rrugës keni taku edhe njerëz, keni pas edhe njerëz që të kanë mbështet, kemi pa që kanë postu video, është Dafina Zeqiri që ju ka taku rrugës, pastaj edhe shumë qytetarë tjerë të Kosovës. Sa të kanë njop motiv qytetarët, njerëzit që të kanë taku, qoftë edhe ata që hiç nuk i njeh? Po më drejtën, ky aspekt është shumë i jashtëzakonshëm. Është aq komor forcë, energji, pafundësisht e kom përjetu. Jam kënaq tepër shumë, sepse në bazë një analizë që e kom bën me buria, makina, maunet ndryshme, rreth 1 milion që më kanë për 25 orë. Se di, është e papërshkueshme
emocionin të cilin e kam përjetu, vërtet, mendojsha që nuk jam duke ba vrap, mendojsha që nuk jam duke ecë, shpesh kam qenë në gjendje sikur jem momente fluturimi, sikur jem në ajër, edhe vërtet shpesh herë më ka shku qoftë momenteve të natës, territ, qoftë edhe ditës, temperaturave të larta, kom shiqu në qiell, kisha momente interaksioni me vetë Shqiponin. Kisha momente, më besoni, momente interaksioni, kështu që është një diçka që as fjala nuk mundet me përshkru ndjenën të cilën e kam përjetu. Gjithë njerëzit cilët më dëgjojnë, shpresoj që secili njeri i cili ka ëndër, i cili ka një mision caktum, vetëm nisuni, vetëm filloni, sepse po që se keni guxim të filloni edhe të niseni, keni me realizu çfarë do të qoftë ajo. Edhe mbase mund të jetë pa imagjinueshme arritja e atij qëllimi, do t'ja arrini. Kështu që po që se ne nisemi, kemi realizu. Unë nisa, pata guxim të nisna, edhe normalisht që e preka Skënderbeu në Tiranë. Kështu që duhet kemi guxim për mu nisë. Do njerë guximin ndoshta për marrë vendim është shumë i vështirë se sa nisja në këtë rast. Mirë po një mesazh shumë i mirë, një intervistë me plot mesazhe dhe plot motiv për gjithë shikuesit e programit Mëngjesit. Jam shumë e lumtur që të pata ekskluzivisht pas kthimit nga kjo maraton historike, pra 257 km nga Kosova në Shqipëri. Faleminderit edhe një herë shumë. Falenderoj kështu nga zemra që u bët pjesë e misionit Mëngjesit, po ju liroj për shkak se ju duhet normalisht akoma rehabilitim. Gjithsesi, unë kam edhe një fjalë, edhe do e përmbyll. Ju falenderoj nga zemra për mundësinë që ma dhatë, por kam një apel që secili shqiptare në kënd botës, qoftë në trojet etnike, qoftë anë kënd në përbot, ta duan vetën e tyre, ta duan gjuhën e tyre, ta duan gjakun të cilën e mbajnë. Për njerëz cilët janë trojet të tyre, të bëjnë ma shumë për vendin, të bëjnë ma shumë për Kosovën, të bëjnë ma shumë për Shqipërinë. Vetën tonë ta lajmë në plan dytë, ndërsa vendin tonë ta vejmë plan të parë, sepse vendi meriton qenjen tonë, vendi meriton shpirtin tonë, meriton përkushtimin tonë, kështu që të bëjmë mënyrë të sinqertë dhe të bëjmë mënyrë të fuqishme, sepse nëse dojmë të ecim përpara, ne kemi me arrit, vetëm nëse do e trajtojmë vendin para vetes tonë. Deri me sot kjo nuk ka ndodhur, por shpresoj që në të ardhmen të ndodhin këto gjëra, sepse kjo tokë edhe me mbledhjen jonë vërtet e meriton. Faleminderit juve për mundësinë. Faleminderit shumë edhe për këto mesazhe të bukura. Besoj që takohemi herave të tjera qoftë me maratona të tilla, qoftë me çfarë do plani që keni përgatit për ndoshta në të ardhmen. Gjithsesi kemi plane shumë atraktive. E kemi kështu derën e hapur me ndas bashkë me neve dhe me shikuesit e Mëngjesit. Faleminderit shumë. Është koha tash për parashikimin e motit.